Studentët e shpallur fitues si pas listës përfundimtare kanë kryer regjistrimin online. Nga data 8 deri në datën 13 tetor, duhet të paraqiteshin pranë sekretarive mësimore për plotësimin e dokumentacionit. Mos paraqitja do të thotë që ata nuk kanë përmbushur detyrimin që kanë të përcaktuar në udhëzimin e ministrit. Mos respektimi i detyrimit për dorëzimin e dokumentacionit plotësues do të ketë pasojë në të humbjen e të drejtës së studimit në këtë program.